Gëzuar shpirt. Për ne të dy. Gëzuar. Mos do rizoto mi. Jo, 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 se, e, hy, hy, kam kaluar rizoto, ngrit standardin, është bërë te sushi tani. Tani o, harrova, mu më ke kërku sushi. E, dëgjo kiçen tënde tani, ta hapësh një tek lojë se unë do të hap se s'kam as bateri? Po, ja, pse jo. Një tek lojë. Nëse, nëse humb unë, do më shprehësh ti, do të shpreh unë ty ndjenjat. Nëse më humb ti, do më shprehësh ti mua ndjenjat. Okej, dënim është ky. Kush do humbi do shpreh ndjenjat, domethënë. Po. Hajde, kiça dhe ndjenjat e saj. E, kiça dhe holliqet e kiçes. Bia Kalifa, përshëndetje, do ma gjuash një luan? Bia Kalifa, no Bia, no luan. Bia ishte me mua, po iku. Gjujna i patok. Ja ku e kam patokun, nuk po los, po flas me të. Ça ke moj, bia ime, ku je? Hajde njerëz, hajde, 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 se s'kam as bateri se do dale, do futem prapë më vonë, ha. Tani, a di me fol kështu ti ka një zërefire ti? Di me fol greqisht mi. Di, ha. I thuhet, ça do me thonë, i thuhet e dashura ime? Shiko, e dashura, grekët kanë shumë kuptime fjalësh. E dashura ime, me sa di unë, me aq sa kështu, do me thënë, μωρό μου, καρδιά μου, αγάπη μου, ë, Ka shumë kuptime. Ja të dëgjojmë njerëzit çfarë do thonë e dashura ime. Άγγελέ μου, άγγελέ μου është angjëlli im. Hajde 4 4 4 4 4 4 Hajde 4 4 dhe 2 dhe 2 dhe 2 dhe 2 dhe 2 dhe 2 dhe 2. Haj bravo. Djali me zemër, faleminderit. Tani fillon erdyshi. Asa më duhet një. Asa më duhet. Tani është erdyshi. Me na me na rre sot, edhe me na me na marrë Po normal që do ta marrë shpirt lojën. Hajde, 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 mos më lini që të shpreh mua Olsi ndjenjat. Hajde, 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 hajde. O çuna, mos na lini të shprehim ndjenjat se jena të turpshëm. Ju lutemi çuna. A dhe të kuba pala dhe këti. Ja, ja se do dalë në Olsi tani, se më duhet të dalë pak. I κοπέλα μου është, po ka dhe kuptime sho jetë. Dali me zemër, faleminderit. Kiqa është legjendë. O boca, po të gjikja unë. O mirë o vllai, s'ka ndonjë gjë o vlla. Olsi o dashuria ime, o shpirti im, të dua shumë, do të jap një kafe kur të vish. Do më takosh? Po pse jo, më kishe? Dy të rrafme të bëjnë dëm, dy kafe të bëjnë mirë. Nejse, do thosha një gjë tjetër, po nejse. Hajde, hajde, loj, gjuani, gjuani. Gjua kur do të vish Olsi? Golden Boy, shoku im thotë mos e tako tek puta. Po ç'punë ke ti re, ç'punë ke ti re, prish pazar, ç'punë ke ti re? Oh my god. O njerëz mos më nxirrni të fundit se dua që të më shpreh Olsi ndjenja. Dua të Olsi të më shpreh mua ndjenja se do dal pak tani se s'kam as bateri. Po ça ndjenja është me të shprehur ty, do më shprehsh ti ndjenjat mua. Hajde, hajde, ta shikojmë deri në fund neve se kush do shpreh ndjenjën e tjetrit. Ti herën e parë të dua, zgjate dorën ti martohu me mua. Direkt, direkt isha martuar me ty Olsi. Jam i martuar, kisha. Ka problem, jam mësuar me burrat e martuar. Po mos martohem ty. Bëj shaka, bëj shaka. Në qoftë se ndahem, kisha s'martohem më kurrë. Se do ndahesh ti, si e rahat, do ndahesh ti. Nuk e di atë jetë se do. Po rrire ç'mund ke ti? Lajsha. Ke ti? Ti familje të bukur aty, do ndahesh ti. Pse të la mendja aty apo? Nuk e çoj mend, nuk më vjen e në ëndrrat më të këqija. Dhe unë i martuar jam. Po unë Olsi do martohem ndonjëherë ça mendimi ke ti? Ba edhe ti e martume je dreq po leje ça kam bo kot këtu. Jo për zotin. E ke e ke ke bo kështu bashkëpunim me burrin ti ke thënë që kështu e do puna, kështu e do audienca. O Olsi, nuk është ashtu, po puna është se Po mirë, jo me mu privat, pse ma nxjerr burrin në telefon? Nuk është e vërtetë. Ma nxjerr burrin në telefon dhe i thu i thu dhe burrit, shife Olsi është shumë i mirë, ne bëjmë shaka se kështu e do audienca ne. Ku i ke fakte ti që të kam marrë në telefon me burrin tim ti? Ku i kam fakte, unë ka i kam edhe kam bërë dhe screenshot. Unë ti dhe burri jot. Po kush më merr fare? Do ta nxjerr. Kusha? A, edhe në krevat ke qenë. Edhe në krevat ke qenë. Nuk ka qenë burri im, ai ishte shoku im. Po s'e di unë tani vlla, ti ma prezantove si burrë, ai më prezanton. Okej. Ti je si sh, ti je shtrigë që ha burra të njeri. Mirë, Olsi. Ë, ti e di që unë kam shumë xhan, të dua fort, të kam zemër. Edhe kur të vish ti do të jap një kafe të qelbët. Të qelbët fare? E. Pse hap aq gojën sikur po ha kastravet, se çumçakëz more. Oh, se je mirë që po flet apo s'je mirë? E çumçakëz e ha gojën sikur po ha domate. Ik shpirt se do dalim tani, ciao. Do dalësh, po. Hey, lëqimet këtu te pizza, lëqimet jo këtu. Ndjenja ti le. O, la. I lan ndjenja, do pas ka dash vetëm ndjenjat e mia, të vetat nuk i shpreh. I shpreh ndjenjat ha se do iki. Po do m'i shprehsh ti mua, shumë se hume. Kam shpirt Olsi ime. Ik, ik kiqa. Olsi, po sikur të jetë ndonjë goc këtu edhe të thoj mos për çfarë fut, sikur të thoj kjo për çfarë futesh ti me atë kiçen live, çfarë do t'i thuash? Nuk kam ishte pa të shqira në pjellë. Kjo ishte, natën e mirë mirupafshim. Natën. Ciao, të dua. Ciao. Po, që ala ka qenë. Kiqa është legjendë. Ku o babale jam? Babale. Ku je o babale? Amra a ver punë tani se s'të kishte follow prandaj. Ah, prit ta shoh pa. Po Alban ke pranë atë Alban Nikolla me Ferrari atje. Po, përshëndetje zotri, qysh jeni mirë si kaloi? Ça buni mirë? Do na e lësh xhiro Ferrari vllai? Gjojt madhe me 6 luana. Ti edhe unë? Luana me komente, vllai, klak, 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 isha e sot. Mirë, mirë. Unë edhe me komente s'di me i gjetë. Nuk është. Përshëndetje. Po si trafi babali atë ditë myti fare. Atë ka kap në plumb në i gjonë, e le trafin e babalës. Qa plumb, o vlla, jo, rima, dy plumb, dritaren këtej, di pse e maj hap, se këtej e kam full me pallate, si bunker. Anej u kam pamje, nuk e maj hap, vlla. Anej në grinë aty, që mos të më kapi shënjestra. Mirë. Më rëpë shpije zi që jam atë olës, po a bon dhe një plumb më krejtër. A punu toka më plumba, rrrr, breshëri, kallash, anej, bom, ne, granat, ne, dinamit atje. Vlla, e di si është muhabeti, vlla, ka plasi intrigë e madhe, që nuk i dihet funi, vllai. A ke pokun Vitorin, në më ne? Ha? Ma qetësu pak, ma qetësu. Kush? Njoni, a e të lidhë zhivë një herë, vajtë në zarë. Vllai, vllai jot ka hap ditarin tani edhe po shkruaj. Unë po shkruaj, unë jam të shkruajt intrigat ça ndodhi. I ti shkruaj në ditar? Po. Edhe sa e mëngjes për mëngjes, çoj mëngjes, çoj çunin në shkollë, edhe vi hap dita, atë ditarin edhe i lexoj. Intrigat. A kam emrin aty ke ditari unë jo? Ti merr pjesë me dy tre fragmente. Fragmente intriga shumë, ma thuj një herë të mund. jo, merr pjesë, do me thonë, futet emri jot, qarkullon aty, po... Po emri im ato fut gjithë ne, tash s'kena shumë më. Po, po, po s'dolën fakte, vllai. Prova s'ka. Ma thuj një për shembull. Hajde bëjmë muhabet, s'ka që në zmet hajde mu. Akoma s'ka dalë provat, provat s'kan dalë akoma. Për ty, ti je, je në vëzhgim. E do i shkruash edhe provat, se provat janë me kështu, me pamje, s'ke si shkru. O vllai, o ça thu ti vlla, unë i bëj foto, këtu e laj foton ke ke fotografi, edhe e vej aty në ditar. Edhe nga ajo foto nis intrigën, nga ka nis. Në shtëpi që ç'a bëhet në qona. O vllai, ça thu? Laptopin, o vllai. E ky laptopi im, Shihe, se ti kujton se unë bëj llaf. Ky laptopi im. Ja, si ka dalë pas pa. Si sa është ky laptopi? Ky laptopi im, unë i kam të gjitha nga dita një. Ato në mishë. Me, me laptop e i po më në shtëpi. Çdo çudi e ka afatin 3 ditë, rob të në im shkupi ke fol fjalë, 3 ditë zgjat çudia ma madhe. Marrë. Sot e dita tretë, fat paro. Kanë marrë plumën. Të katërtën. Edhe kush marrë punë. Me kena një tre lule të shtrenjta. Kush e du, po ku je tu nejtë ti? Fabi. Fabi, më pas Amin, Fabi. S'ne kam Milano. Si që dhuratë e boni Fabio Lara. Këtë kapelën ma solli Fabio Lara, ma boni dhuratë. Super kapelë që nga. Që nga super nga që ka rrjet të mrapa, se me mos t'ishte me rrjet, së gjë. Po. Kisha Ma froje që kapelën? Mirë, mirë. Kisha shumë kapele, po si kjo s'kisha. A, a, kena në plan me bo një lojë, për tre që unë t'ja lidhëm zhilin që ti me kapele Discord. Ne ndrojmë. Unë që dura të tatën, dhe ajo jote edhe shoqërohet me një Ferrari, jo sha. Një, moj, moj Ferrari mund të marrësh në telefon, në stilolaps, në gjë. Unë për shembull e shoqëroj, me thënë drejtën. Ça i ke ti, atlete? Jo, kam syze, dhe e ban Ferrari. Syze kapele. Kopja. A, me Ferrari pastaj makina problem, vllai. Sa se 200 200 mijë euro të motë. Mu, më ka thonë Semi do të sjellë Lamborghini, vllai. Angjo. Më ka thonë Semi, këtë vjë kam bo dhuratë, edhe dy s'kam bo dhuratë. Kishtë më ka të më ka nxjerrë Lamborghini, Ma tregoi video, tha do ta maj, tha janë dy muaj, tha këtu vetë, tha, dhe do ta sjell ty në Spanjë. E ke dhuratë. I thash o Semi, i thash, mirë që do më japësh Lamborghini. Po është puna se kur t'japin ai defekt, do të marr telefon në hajt marrë rregullo, se s'do marr dot me defekte. Jep, nuk jep Lamborghini defekte, vllai, veç ke laboratori ka defekt. Po aty, po aty po bëjmë luftë e majmë aty që shiu motra, aty do rrezikojmë. Po është puna mos na jep ndonjë defekt, mos do frena, tamburo, kështu gjonash. Mërë frena tambure, vaj filtra, që shnë gjona, që ka ai, tre herë më janë ndruar në shtëpi. Tre herë. Një, dy, tre. Zle shtëpi në Tiranë. Po, po, prandaj atë edhe tha, "Al po qash, unë i thashë ti brother. Ti mishi po pa. Herë tek herë. A e ngjo? Po, po, tre herë i shtëpi, ha. Unë prandaj i thashë, brother, ti mishi do ma japësh, po kur të bëhet për tamburo, për vaj filtra, duhet të të marrim telefonin ty. Pra mos tani tha se i ke të pagujt me ta e servisin, tha është sa e që të bëhet, tha. I thash kështu e pranoj, se s'desha me e pranu, në vlla. Thash, i ke se më do me më fut ti mu, bëhem për çdo rrugë, po.